Pa pastër ti, pluhur, qime të kafshu e shtëpjake, mikrobe, bakterie e viruse, sa shumë që janë dhe sa shumë që në shqetsojnë. Të gjithë dim se sa e rëndësishme është kujdesin ndaj pastërtisë së ambientit ku jetojmë. Unë jam Iris, për të gjithë ju që më njihni në Instagram e emrin Home Decor by Iris, ndërsa për ju që nuk më njihni, jam një home decor blogger, tashmë prej 2 vitesh ndaj sugjerime dhe këshilla të ndryshme me mikeshat e mia virtuale, për mirëmbajtjen në shtëpisë. Vështroni pajisjen më të re. Rovus Nano Steamer Plus, pa përdorur asnjë kimikat, por me fuqi superiore fal avullit të thatë, eliminon dhe pastron çdo sipërfaqe në shtëpi. Lam të mirë mikrobe, bakterie e viruse, pa pastërti dhe pluhura. Me fshesën e avull Rovus, unë njoha vjet gjatë periudhës së karantinimit, ku të gjitha ne tashmë ishim bërë akoma më të fiksuar rreth mirëmbajtjes dhe pastrimit të shtëpisë. Bëra një pyetje rreth fshesave me avull në tregun ton, në faqen time, dhe shumica prej vajzave më sugjeruan të provoja fshesën me avull Rovus. Ndaj unë vendosa ta merja, ta testoja dhe të ndaja eksperiencën time me të gjitha to. Çfarë bën fshesën me avull Rovus kaq të sigurt në pastrim? Teknologjia që fshihet në brëndësi është shpiki e pajisjes me avull që i shpërbën molekulat e ujit në grinca të vogla nano. Më pas ato konvertohen në grinca avulli dhe ky avull i that futet në poret më të vogla të sipërfaqes që po tentoni të pastroni duke hequr në mënyrë efikase pa pastërtitë dhe ndotje. Duke qenë se këto grinca janë aq të vogla sa në niveli nano, ato shkencërisht janë të provuara që dezinfektojnë dhe pastrojnë 99.9% të mikrobeve, bakterieve dhe viruseve në sipërfaqen e aplikuar. Kur pash versionin e ri të fshesës me avull, nuk mund të rija pa e marrë. Kapulli dhe depozita e ujit në këtë version të ri janë përmirësuar dukshëm dhe janë dy gjëra shumë të rëndësishme për mua që ma lehtësojnë shumë punën. Rovus Nano Steamer Plus është shumë e lehtë në peshë dhe në përdorim në versionin e ri Plus. Kemi shtuar një rezervuar uji më të madh, kokë pastruese më të gjerë dhe një shtresë ultra thithse prej mikrofibrash për efikasitet maksimal në pastrim me vetëm një kalim. Pastroni, fshini dhe dezinfektoni çdo sipërfaqe. Më pas, padin pastrues prej mikrofibre e hiqni dhe e lani në lavatriçe për ta ripërdorur sa herë të doni. Më shumë akoma, kordoni ushqyes prej 6 metrash dhe aksesorët e tjerë shtesë do të jenë ndihmës për pastrim dhe higjienizim pa lodhje dhe mundim. Kemi shtuar edhe 3 nivele pastrimi. Niveli i parë për përdorim mbi sipërfaqe druri dhe laminate. Niveli i dytë për pastrimin e tullave, sipërfaqes së gurit dhe mermerit. Niveli i tretë për sipërfaqe të vështira në pastrim, të cilat kërkojnë më shumë përqendrim dhe mund. Këtë produkt do t'ja rekomandoja padyshim të gjithëve, por kryesisht familjeve që janë me fëmijë të vegjël në shtëpi, duke qenë se fëmijët janë tërë ditën këmbadoras në dysheme, ndaj dhe pastrimi dhe higjienizimi i saj është shumë i rëndësishëm. Gjithashtu edhe për familjet me kafshë shtëpiake, të cilët gjithmonë me putrat e tyre sillin papastërtit nga jashtë brenda. Mos prisni më gjatë. Gjithçka ka lidhje me pastrimin e shtëpisë apo çdo ambienti ku qëndroni për një kohë të gjatë. Tashmë do ta gjeni në fshesën e re dhe të përmirësuar Rovus Nano Steamer Plus. Do të bëhet e juaja me një telefonat në numrin e ekran dhe me çmimin special për vetëm 11.990 lekë. Dhe nëse jeni pjesë e Club 5, përfitoni edhe 10% ulje ekstra. Enkas për antarët e privilegjuar Club 5. Në porosin tuaj do të merrni fshesën Rovus Nano Plus me rezervuar ujë më të madh, kohë pastrimi më të gjatë dhe 1100 watt fuqi avulli, i cili pastron dhe eliminon në nivelin e nanogrincave. Për higjienën dhe pastrimin e shtëpisë, krahu imediat është Rovus. Mos prisni më gjatë. Gjithçka ka lidhje me pastrimin e shtëpisë apo çdo ambienti ku qëndroni për një kohë të gjatë. Tashmë do ta gjeni në fshesën e re dhe të përmirësuar Rovus Nano Steamer Plus. Do të bëhet e juaja me një telefonat në numrin e ekran dhe me çmimin më special për vetëm 11.990 lekë. Por prisni, nëse jeni antar të Club 5, do të përfitoni akoma dhe më shumë. Çmim special me 10% ulje ekskluzive Enkas për antarët e privilegjuar Club 5. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim!